Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka zhvilluar takime të ndara me kryeministrin Albin Kurti, kryetarin e LDK-s Isa Mustafa dhe atë të PDK-s Kadri Veseli për të diskutuar për situatën e krijuar pas rrëzimit të qeverisë. Le të ndjekim dhe qëndrimet e tyre. Nuk mund të kapërcejmë diku tjetër duke shpërfillur, duke mohuar nenin 82.2 të Kushtetutës Republikës Kosovës, që thot se pas një mocionit të mosbesimit, ajo çfarë ngelet është të shkohet në zgjedhje të reja. Gjitha veprimet e mjetutjeshme që do të ndërmarrë si presidenti vendit pas konsultimeve që do t'i zhvilloj edhe nesër, do t'jenë transparente, do t'jenë plotësisht në përputhshmëri me kushtetutën e Republikës e Kosovës, ligjet, por dhe praktikat e mëhershme. E praktikat e mëhershme kanë qenë ato të deklaruara si pas vullnetit politik të partive politike. Mocionin e mosbesimit e kanë votuar 82 deputet kuvend të Republikës Kosovës, që nënkupton se është shumica prej mbi 2/3 e cila ka drejtë dhe kushtetutën të ndryshoj. Ne jemi për atë që të bëhet një qeveri e re, duke ndjekur gjitha procedurat kushtetuese dhe procedurën që ka para pa edhe akt gjykimi i gjykatës kushtetuese të vitit 2014,